shkojnë rrugën evropiane. Ata, ata që nuk zbatojnë marveshje të arritura, ja kthejnë shpinën Evropës. Bështesim thirrje të bejës për deskalim, thrasin listën serbe të marrë pjesë në zgjedhje. Nuk është koha për vizita jashtë vendit, është koha për të zbatuar marveshjet. Ori është dejtoni për Kosovën dhe Serbinë. Kosova dhe Serbia po pengojnë zbatimin e marveshjes. Kosova më njëherë të nisë themelimin e asociacionit Serbia të mos të bëj kundër Kosovës, është dështimi dy palve. Paka shumë pra, këto kanë qenë disa prej deklarimeve të fuqishme të Escobarit në, në Kosovë. Si mund, si mund të, të vlerësohen këto? Na tani këto duhet mi trajtu edhe në një kontekst të ngjarjeve që po vazhdojnë që një vit, do thotë, me agresion. Që ka njësër me targa. Pa, jo, me agresionin rusëve në, në Ukrajinë. Do thotë, është e ditur që rusët në përmjet të aladve të tyre janë shumë të interesuar me kryu kriza, kriza të reja, të cilat nuk munden me u menagju, do thotë, shkak të shpërndarjes së forcave, të potencialit të kapaciteteve të botës përindimore të NATO-s, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe kështu që ato të arrinë realizimin e okupimit të pjesëshëm të Ukrainës. Fillimisht ishin synimet edhe më të larta, po tani i kanë rishiku. Edhe që në atë kohë do të thotë është ngrit kjo çështje që mos e krijojmë situata të tilla në, në Ballkan. Ti pas parasysh raportet, do të thotë Kosovë-Serbi, e pas parasysh gjendje në, në Bosnjë dhe Hercegovinë, po edhe zhvillimet në Maltezi. Do të thotë është një investim i madh i Moskvës për krijimin e vatrave të reja të, të krizës. Tani, nëse shpërqendrohet vëmendja përveç, do thotë, fokusimit në, në Ukrainë, edhe tani duhet më marrë edhe me vende tjera anë kënd kontinentit, është natyrshme që edhe ne mund të marrim goditje. Thjesht është kërkuar që politika tona të jenë të menqëra edhe mirë të koordinuara me aleatët tanë. Do thotë, ne nuk kemi, në fizikisht jemi në kufi me Serbi, po në fakt aty fillon kufizimi me me Rusin. Vetëm ne që semi pjesë e politikës, pra kemi vështirë ta kuptojmë. Kur kanë qenë gjithë këto, themi sinjale, gjithë këto këshilla, gjithë këto rekomandime, është problem ta kuptojmë si mund të bim në graskën e Serbisë, pra si pasur kemi ra në graskën e Rusisë dhe Serbisë. Po, më të vërtet... Me vedi ose pa vedi e? Jo, jenë... E keni atë mundësi, do të thotë, si media, si gazetar, kur i parashtroni pyetje autoriteteve shtetërore, ta ngritni këtë çështje dhe të japin shpjegim. Si deputet, natyrisht që mundohemi me ngrit këtë çështje edhe brenda parlamentit, si antar të komisioneve të ndryshme, sot e kishim edhe komisionin e sigurisë, janë trajtuar edhe këto tema. Po, sa më shumë se... Po, dëgjohet zëri opozitës, nuk e po, di, sa nuk e di shumë, që në base opozit e lodhur, si shtojnë shpesh? Jo, nuk është opozit e lodhur, por është opozit e natyres tjetër se të bërjes opozitarizmi si që ka qenë të kaluaren. Por pa ndikim, po, ali, është në shëshri, në shtetë, në institucionin dhe politika, po, nuk është që po ka ndikim. Kjo është kultura e lidhës demokratike të Kosovës, gjitha çështjet mi adresu në mënyrën institucionale. Jo me populizm, jo me show, jo me spektakel e tjera. Do thotë, ne nuk jemi të prirur me manipulu opinionin, me ndiku në ndjenja, me prek në emocione e tjera, po me të vërtet mënyrën sa ma shkencore mi shtjelu temat. Kjo është puna që ne e bëjmë, jemi në komunikim të vazhdushëm, tani une pres edhe nga ju, ashtu si që ma bëhet pyetjen mu, ti adresojnë edhe, edhe Zotit Kurti, a është i vetëdijshëm se këto situata që po krijohen tani janë në shërbim të agendave të Rusisë dhe Serbisë për destabilizimin. Jo, s'pra themon, por un po ju referoma çka thonë të tjerët, pra që thonë po, që po, kjo është një opinion i krijuar. Një opinion e ka thënë edhe LDK-ja, partitë opozitare të tjera, edhe të faktorit ndërkombëtar, alësh. Mos pretni që Lidha Demokratike e Kosovës do të përdor dhunë, do të përdor gaz lutësjellës,
koktel Molotovi, do të sulmoj pjestaret. Por nëse dëmtohet Kosova, zotit që unit, diçka duhet bërë opozita pra, nëse si që pëthet, po dëmtohet Kosova, duhet bërë të ndoj, me ndojlë këtë. Ne, dhe vendosja kështu i ka bërë veprimet, sepse ka thënë që po ndalë dëmet që po i shkakton vendit. Jo, potencot edhe ma herët që kryetari Lidhës Demokratike të Kosovës ka pas takime edhe me zotin Escobar edhe me zotin Lajçak. Jemi komunikim të vazhdueshëm dhe veprimet tona, si që kanë qenë, do të thotë në natyren tonë në të kaluren, do t'jenë edhe në tarmen. Çdo veprim do bashkërëndojmë me partnerët tanë, atë jenit bindur se do të thotë edhe ne kemi ato... Zonja Gërvala e tha që ka kalu koha e servilizmit, tash është koha e partneritetit. Dhe shpesh këtë loj pra bashkëndimit të opozitës aktuale e kam parë nga vetëvendosja si loj servilizmi të ndërkombëtare. Po, nuk e kuptoj, a është servilizm kër ne punisim nga pozicioni em si ish luftetari ushtrisë qymtarë të Kosovës, kanë qenë